Sërish në Shqipëri. Sërish nga mijëra kilometra larg. Ato vinë të eksplorojnë e ta zbukurojnë njëkohësisht atë, Shqipërinë tonë të dashur. Në metropolin e Shqipërisë, nga të gjitha metropolet e botës, janë princeshat e globit që shtektojnë në zemër të Tiranës. 325 mbretresha kanë përcjellë në vendet e tyre imazhin e një Shqipërie në zhvillim, e një Shqipërie sa të lashtë, aq edhe të mrekullueshme, me natyrën, monumentet e traditën e saj. E po ashtu mira shqiptar kanë mirëpritur me emocion traditën e bukurinë e këtyre mbretreshave të globit. Një komb, një traditë, një kulturë, të gjitha në një garë të vetme, për një kuror, për atë të më së bukurës së globit. Nga 15 tori deri më 1 nëntor, vjen në Shqipëri edicioni 38 i kësaj ngjarje të madhe të bukurisë botërore. Këtë herë, ky event zhvillohet nën patronazhin e Bashkisë së Tiranës dhe kryetarit të saj Zotit Lulzim Basha. Le të shohim pra cila do të jetë mbretresha e ardhshme e globit, vetëm në 1 nëntor, vetëm këtu, nga Tirana.